deri në fund, deri nuk e di sa kohë mbeten, po çështja muajsh. Pak po fakti që sot lideri i opozitës është i lirë, ran poshtë një seri shpifjesh. Dhe patjetër kjo frym shkon përtej Partisë Demokratike dhe popullit opozitar. Nëse do të shikoni në këto ditë, keni parë se si të gjitha mediat e qeverisë kërkojnë një të monitorojnë entuziazmin apo vrullin që ka marrë populli opozitar dhe fryma opozitare, kërkojnë të godasin tani më ndryshimin qoftë në Shtetet e Bashkuara, por edhe në të gjithë Europën, jo vetëm në Amerikë, por në të gjithë Europën, kërkojnë të godasin rezolutat. Madje Edi Rama ka arritur deri aty sa ka çuar mesazhe personalisht tek deputet e europarlamentar që pse po mbështesni opozitën, pse po mbështesni Partinë Demokratike. Sepse këto rezoluta sot çfarë faktojnë? Çfarë provojnë? Këto rezoluta sot flasin që Shqipëria është një narkoshtet. Këto rezoluta sot tregojnë që Sali Berisha është një burgosur politik, ishte një burgosur politik. Këto rezoluta faktuan që Edi Rama është një diktator. Këto rezoluta faktuan që në Shqipëri nuk ka zgjedhje. Ky është problemi themelor që kanë ta sot. Sepse duhet të kuptojmë se çfarë është rezoluta. Rezoluta nuk është një tezë politike dhe nuk është një koment, nuk është një akuzë. Rezoluta përdoret për çdo kancelari ndërkombëtare sot, jo si një organ këshillimor se ku po shkon kur vjen në Shqipëri, por është një fakt rezoluta. Rezoluta i bashkohet provave. Nuk i bashkohet ideve, nuk i bashkohet akuzave, për i bashkohet provave. Pra, kur ata diskutojnë dhe deklarojnë që shiko se Shqipëria është një narkoshtet dhe dikush thot jo, të thonë jo, je gabim se ja ku kam provën. Kush është prova? Kjo rezolutë. Pra sot ne kemi arritur që gjithë bota e ka faktuar që pushteti i Edi Ramës është një narkopushtet dhe që këta qytetarë që jetojnë këtu ka nevojë të shlirohen nga ky narkopushtet. Ne këtë punë mund të arrim, qofse deri dje situata dukej më e zymt, sot nuk duket më e atill, për shkak të edhe të rezolutave, edhe të ndryshimeve në Amerikë, dhe të lirimit të Sali Berishës, i cili nuk erdhi nga hiqi, po erdhi si rrjedhoje këtyre ndryshimeve nga Amerika deri në Europë, dhe pa diskutim mbështetjes masive të popullit opozitar, cilët kanë luftuar me mishë me shpirt, në mënyrë veçantë shfrytëzoj rastin të falenderoj të gjithë ata që ndërstarë rrugës shpresës që kanë ardhur çdo ditë për 333 ditë si radhë herë në mbështetje jo vetëm të individit Sali Berisha, por në mbështetje të drejtësisë, se pa drejtësia e arrestoi Sali Berishën. Dhe kjo është në mendimin tim një moment shumë i rëndësishëm për pluralizmin dhe demokracinë në Shqipëri. Kjo tregon që populli jon ka nervë, dhe populli jon ka ideale, populli jon ka parime, populli jon nuk është siç kemi qeverinë. Tani na duhet të bëjmë një qeveri që i përshtatet këtij populli krenar me parime, me dinjitet, me personalitet, që do botën perëndimore, që do demokracinë dhe që do pluralizmin. Këtë mund ta ndërtojmë bashkë. Dhe besoj, jam i sigurt që shumë shpejt do të arrijmë këtë punë. Zoti Balliu, faleminderit që ishin në studio. Faleminderit juve. Mirë, shkojmë jap si publicitet.